Kam rastin ndaj studion me kolegun Roland Qafoku. Zotë Qafoku, faleminderit që jeni me ne në studio. Faleminderit për ftesën. Do të nisim pikërisht nga situata e pandemisë COVID-19, por ndoshta pjesa që na prek më shumë ne gazetarëve është deklaratat e fundit që kanë patur për fshehje viktimash kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ndaj qeverisë, që u pasua më pas edhe me disa foto pranë nga morgu i Tiranës që u cilësuan si të papërshtatshme për të publikuar. Fillimisht nisim me atë se kujt i shërben politika e shifrave dhe diskutojmë pak edhe për atë që bën mediat me publikimin e atyre fotove. Besi, me këtë situatë që kemi, ka një titull që ose do ta vendosim për në gazetë. Fushata elektorale ka filluar. Është rregull i pashkruar, kur fillon fushata elektorale, të gjitha palët e kanë të armatosur mirë arsenalin e tyre, janë të armatosur mirë me të gjitha armën, me të gjitha llojet, teknologjinë etj. Dhe ndodhi kjo ngjarje pa parashikuar, sepse menaxhimi i ngjarjeve të paparashikuara është ajo që tregon shumë se si sillen forcat politike, se si sillen liderët në Shqipëri, dhe Shqipëria në këto 30 vjet ka pasur shumë ngjarje të paparashikuara që kanë bërë të mundur nga një anë se si e menaxhon qeveria dhe nga ana tjetër se si sillet opozita me këtë ngjarje. Nëse kthehemi në retrospektivë, të cilën unë jo thjesht e kam dëshirë, po e kam edhe pjesë të studimeve të mia, kemi të njëjtën sjellje, ndryshon vetëm aktorët. Do marrim një gjarë të paparashikuar gjatë qeverisës së Partisë Demokratike. Gërdeci. Jo Gërdeci, është pak e ngatruar ajo. Përmbytjet në Shkodër. Do të njëjtën sjellje kemi. Qeveria që me ato mundësi që kishte, me ata specialistë, sepse në një gjë duhet të kuptojmë, ne nuk mund të ndrojmë specialistët, ne mund të ndrojmë socialistët me demokratët, por nuk mund të ndrojmë doktorët, nuk mund të ndrojmë inxhinierët, se ata janë. Qoftë Partia Demokratike do ishin pushtet sot, me na jeta çoma do punonte edhe me plumbi perën, nuk do. Me Sivabinon tha zotin do ka punuar edhe un, po. Por me këta pra me këta do punojmë, pse ça ti mendoj që nëse do jo nëse do vi Partia Demokratike në pushtet, do jetë Basha kryeministër. Çfarë do bëj Basha? Do heqi plumbi perën nga puna, do heqi na jeta çoma nga puna, do heqi Silva Biro në punë, por nuk do t'i heqi. Në fakt ata e kanë me ministri më shumë se me mjekët, se jo, me mjekët stop, e kanë shfaqur një farë. Stop, ne kemi sot një përballje mes mjekëve që janë në detyrë dhe mjekëve që nuk janë në detyrë, që janë politikë. Janë kthyer si analist, e drejtë. Të lutem tani, do ishte e shëndetshme që ne të kishim një përballje siç ka në shtete ndryshme, ke në Amerikë, ke në Francë, ke në Angli, që mjekët që janë në punë ose më saktë, aty në frontin e parë, ka një lloj oponence nga specialistë, nga njerëz që janë kompetent për atë. Po këtu flet kushdo. Këtu flet Rama për Covidin, flet Basha për Covidin, këtu flet kushdo për Covidin. Do flasin gazetarë në mënyrë speciale për Covidin. Unë me shumë njohje dhe me për ulje them dy fjalë vetëm që për mirë për ata gazetarë, është ky Erion Skëndo, mos i ngatroj emra tani, është një Kristi Gongo te Top Channel, është janë disa të tjerë që nuk më vijnë tani të gjithë, edhe ju kërkoj ndjes, që janë aty dhe raportojnë. Kjo është punë gazetarit. Po jo tani të bëjmë tani specialistin, tani çfarë do flasim tani për Covidin? Besi, lutem mos u pyet. Ne po themi për sjelljen e politikanëve. Kjo po. Do nuk i shkon Partisë Demokratike kjo. E qartë. Nuk i shkon as Partisë Socialiste, ëh, flasim sepse kshu ka bërë Partia Socialiste kur ishte në opozitë. Nuk kemi ndonjë ndryshim. Duheshin publikuar fotot nga morgu i Tiranës duke marrë parasysh se para disa kohë qarkulluan të njëjtat foto por nga një morg në Amerikë dhe po themi që ndjeshmëria nuk është se ishte deri diku aq e madhe sepse sa më afër lajmit. Madje ajo në Amerikë është botuar pas kësaj tonës, unë kam dëgjuar shumë vëmendje, ishte një artikull shoqëruar me një foto në morg. Kjo është një çështje shumë e koklavitë dhe nuk është vetëm politike, po është edhe e lidhur edhe me media dhe me etikën e medias. Në këtë qendrim e kapim, po. Tani, problemi numër 1 se e nisëm përpara se të fillojë emisioni, por problemi numër 1 jo vetëm në Shqipëri, por ky është një fenomen internacional tashmë që e ka thënë Umberto Eco që Facebooku ka një problem që i jep mundësi të thotë fjalën vetë dhe budallaj shatit. Budallaj ndikuar një të vetëm fshati tani. Sot ne në Shqipëri po e shqiptarizoj që çdo kush, do të thonë, vetë shpallet gazetar. Tani, kjo është ofenduese për komunitetin e gazetarëve, që dikush, do të thonë, ai bën çfarë doj ai, bën një foto në rrugë, i vrar atje me gjak, me kocka, me gjithë dhe e publikon. Po ky është gazetar. Ne do ta ndajmë këtë që njëri mirë. Do thuash ti si do ta ndajmë kush ata, por ne do ta ndajmë ne gazetar, nuk do ne ndaj politika në këtë besi. Dhe ky është problemi. Ne duhet të themi që atë fotografi nuk e nxorin media. Kush, cila media? E nxorë ti, e nxorë unë, kush? Kush e i gazetar të thotë që unë gazetar, Besi Acaj, me karrierë 10-15 vjetë, në gjithë karrierën time kam bërë këtë investigim, kam bërë këtë raportim,
Mes të tjera bëra dhe këtë. Edhe hajde diskutojmë për ty pse. Po tani dikush aty e nxjerr dhe hajde tani neve diskutojmë media, sepse kjo është e rëndë, që këtë e bëri media, jo nuk e bëri media. Nuk e bëri media. Po në çështë. Ajo është një gjë shumë politike që fal rriteve sociale e ka atë tani që dalin mbi ujë, kaq. Në çështë shërben si ndërgjegjësime justifikon në qëllimi mjetin në këtë rast. Unë mendoj që ajo foto nuk duhet ishte botuar. Do thënë, jo, nuk është ai rasti që për hir të transparencës dhe që çfarë ndihmoi opinionin publik. Për çfarë? Mund marrë përgjegjësi autoritetet e... Pa bërë asnjë lloj investigimi, ajo na shkon gjithë mendja që varianti është kështu. Një lek në xhep, një punojësi të rëndom atje në morg, i thuaj bëj një foto dhe kaq. Dhe u mbyll. Tani në morg të vdekur ka, nuk ka gjëra tjera. Do thënë, a është e ndjeshme kjo që a duhen vendosur ato në tokë? Po cikë është e shqiptari i thotë, po duhen vendosur në tokë. Qa e thotë e Dirama këte, i ka thënë e Dirama të i që shko, vendosin tokë të jeti në qësë të zë shqiptari. Apo i ka dhënë drejtori i spitalit, apo drejtori i qëtës i spitalit. Po tani që e në këto, tani, ajo i gjenë në gjë vënd punës tani. Edhe këtu te puna juaj, po të vjetë në njerë i ty, besi të bëjnë një fotografi, të japi kalos t'i nese nuk jem punë. Kështu i bje. Po që kjo, do thëmë? Ne po themi për një gjenë që a e ndimon, kjo, do thëmë, Watergate-i, që ka investigimi ylli polar, do thëmë, ndimoj, absolutisht ndimoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një transparencë që bën mediat. Po kjo çfarë? Tani aty numri i të vdekurve ne e dimë të gjithë që është rritur. Do thëmë, a ishte normale ajo që i ka vendosur në tokë, sa aty mund të ishte një afër mi ynë? Po pa tjeri që nuk ishte normale. Po, do thëmë, nga kjo do nxjerrë atë dhjamin e madh Partia Demokratike, nuk shkon kjo. E qartë. Dhe po dalem për të u futur tek situata politike, ndoqja një intervistë që kishte bërë para pak ditësh me kolegun Xhaxhiu, po pse nuk mendon që Zoti Basha është ujk i politikës? Po ujk nuk është Basha, se ajo u bë si virale. U bë si virale, prandaj. Dhe mua vjen për të qeshur. Tani ujk nuk është Basha tani. Basha, do të thonë, jo, po kanë mbajtur poste të rëndësishme, kanë mbajtur ministri më të rëndësishme, mori partinë dytë, po themi më të madhe në vend, përderisa është aktualisht partia socialiste. Po kryeministë dhe s'do të thonë që është ujk. Pra është i Krama. Si? Është i Krama. Krama patjetër që është ujk. Berisha është patjetër ujk. Ilir Meta, ujk politikë, se mos. Jo, sigurisht, mos i bëj. Basha akoma nuk e ka rritur statutin e vet për të bërë një ujk politik. Do të thonë, sepse për më tepër që është pjesë e studimeve të mia, pjesa e kryeministave dhe atyre që janë kandidat për kryeministë dhe unë vazhdoj ti studioj atë. Do të thonë, të marr vetëm një aspekt. Çfarë do ne të mendojmë për Berishën, ne në gjatë gjithë karrierës së tij, edhe kur ka qenë opozit, edhe kur ka qenë në pushtet, ka qenë president dhe kryeminist, shumë dhe po them shumë, do të thonë shpesh jemi befasuar me vendime, me lëvizje, me taktikën që ka përdorur. Po ashtu edhe për Ramën. Befasohemi për Ramën. Po jemi befasuar që kur ka vënë këmbën politikë. Po befasohesh edhe për keq, se nuk është se të jep ndonjë merit madhe fakti që ti befason njerëzit. Absolutisht edhe për keq. Absolutisht, por jemi befasuar me lëvizje të ndryshme që ka bërë Berisha Rama. Tani më fal, Basha nuk se ka bërë një lëvizje që ne tani wow, çfarë bëri më sa e bukur kë. Fatosnanën, Fatosnanën ka bërë lëvizje nga më, do të thonë nga më të çuditshme. Ai është ekzemplari i këtyre që do të po themi. Ndërsa Basha nuk e ka arritur atë. Ai ishin kryetar i partisë opozitare, më të madhe opozitare, po. Që mund të jetë nesër edhe kryeministër, po. Po, i duhet shumë për të ngritur atë. Ai është një lider, do të thonë sepse nuk mund të heqësh të, por ai nuk është një inspirues i madh. Është një kryetar, por nuk është lider, më fal, se e përdorë gabim. Është një kryetar, por nuk është një lider i madh. Nuk është. Pse duket sikur Shqipëria është e lidhur fort pas politikanëve të fort, duke lënë pas ata të cilët kanë një qasje më të butë, kanë një qasje më perëndimore, qoftë në artikulim, qoftë edhe në jo vetëm për Zotin Basha, por në përgjithësi, ata që janë më të butë, pra duket sikur politikanët duan të fortin. Shqiptarët duan të fortin. Pyetje shumë e bukur kjo dhe i shkon Shqipërisë, është shumë e vërtetë. Shqiptarët duan liderin e fortë. Domethënë kjo është vërtet dhe kemi tani, po problemi është që Basha me këtë sjellje do ndryshoj këtë të qenit lider të fort, sepse unë kam dëgjuar edhe në disa analiza dhe disa politikanë dhe gazetarë që më mirë ai është një politikan normal. Tani politikan normal i vend normal nuk shkon. Tani duhet të jesh patjetër një vendimarrës i fort. Ne nuk po themi diktator, nuk po themi autokrat, po themi një lider i fort. Po. Vendimarrja e fortë shoqërohet me mëkate gjithmonë dhe gjithsa përmendet më parë e kanë patur shoqëruar vendimarrjen me mëkate. Ne kemi vendimarrje të forta edhe pozitive, s'kemi vetëm negative. Dakor, pra, po fia që i ndan është shumë e hollë. Hajde ta ndajmë nga do shkojë Zoti Basha pastaj. Pjesë
e politikanë me Partinë Demokratike janë të bindur dhe thonë Zimbasha është një politikan normal dhe kaq. Tani, politikan normal, do jetë kryeministër nesër. Në një Shqipëri anormale, stonon kjo, nuk del llogari. Ja ka bërë më të lehtë qeverisjen zotit Rama fakti që zoti Basha është në krye të PD-s? Shiko, ne këtë mund ta krahasojmë edhe momentin kur Berisha ishte kryeministër dhe Edi Rama sa u bë kryetar i Partisë Socialiste. Dhe gati këtë thoshim ne, ja ka bërë më të lehtë ishte një pyetje te ja ka bërë më të lehtë fakti Berishës po të ishte nana, po tani është Rama. Do të thënë, unë nuk mendoj që ja ka bërë më të lehtë sepse ky, do të thënë, kryetari i opozitës është i ri apo s'ka përvojë, sepse edhe i ri fare nuk është se 47 vjeç, ëh, se gjithë. Jo, sigurisht. I ngeli Bashës ai i riu. Meta është bërë 29 vjeç kryeministër, kështu që është goxha më shumë. Ej, po Berisha në 90-të në lvizjen e 10 vjetorit ishte 46 vjeç. Mua më duket Berisha më i madh atëherë se tani. Lvizi 10 vjetorit, ëh, rrëzohesh komunizmi. 46 vjeç ishte Berisha atëherë. Dhe po them që jo, të dy janë pjesë e brezit të dytë politikanëve, edhe Basha dhe Rama, brezi i parë i politikanëve Berisha Nano, brezi i dytë i politikanëve lider është Rama Basha, por nuk mendoj se ja ka bërë të lehtë apo më të vështirë për shkak të rrethanave. Ja ka bërë më të lehtë dhe ndarja e 25 prillit, nëse do merret një mandat i tretë apo do marr një mandat të parë, zoti Basha do jetë epokale sepse nëse Rama fiton mandatin e tretë, thyen çdo rregull të mundshëm, ato 8 vjeçarin, dhe Basha nëse Basha merr humbet do të thonë radhë parë, nëse ai humbet pa diskutim që ai ardhmja e tij në Partinë Demokratike në drejtimin e Partisë Demokratike është do të thonë pothuajse zero dhe jo, kjo vana sjell ja po tani tu mbasi zgjidhet mbas të rri 12 vjet Partia Demokratike. Zoti Qafoku. Jo, se ka provuar asnjë lider që partia e tij të rri 12 vjet në opozitë. Në 30 vjet. Po themi rregullin e bashkuar. E bashkuar po. Nëse humbet Partia Demokratike do të thotë që 12 vjet në opozitë, ej. Ne kupton domethënë çfarë do të thonë apo jo? E qartë. Migena. Zoti Qafoku, ju rezulton që politikanët tan tjetër deklarojnë dhe tjetër bëjnë. Kam parasysh faktin këtu që trumbetohet shpesh kjo, të qenit të përgjeshëm përballë ligjit, të zbatuarit ligjit, por që në fakt tregohet ndryshe me vepra dhe me veprime. Kemi rastin e kreut të shtetit, Ilir Meta, i cili nuk respektoi një akt normativ për të mos qenë i pranishëm në një tubim apo në një organizim ku kishte më shumë se 10 veta, flas për festën e Beskallakut. Si e shikoni këtë veprim? Shiko, mua më rezultojnë që zoti Meta është nga ata shqetar që e ka zbatuar dhe e zbaton ligjin. Të paktën atë formal që ne shikojmë me sy. Ky është një rast që edhe unë jam habitur dhe nuk e mendoja se zoti Meta është një si natyrë shumë korrekte me gjithë ato format apo pjesën formale. Ky është një rast që unë nuk e di, domethënë, edhe jam i bindur që zoti Meta nuk mund të kenë ndonjë tjetër në fillim deri në fund asaj feste. Ai ishte një aktor i njohur, një personazh që edhe ne e duam, domethënë, ndoshta shumë vetë do donin të ishin në ditëlindjen e tij, por nuk do donin të ishin në këtë situatë. Jo, në këtë situatë. Pa diskutim që është shkelje e ligjit. Çfarë themi tani që tani besi të bëhet edhe 100 absolutisht, por tani që është shkelje e ligjit, është shkelje e ligjit. Se gjithani po të bëj unë ditëlindje, po të bësh ti ditëlindje, bëj besi ditëlindje, bëj dhe ai besi aktor ditëlindje, tani pastaj ju e mori lumi këtë punë. Do të thonë, por nuk shikoj se me që Meta doli atij e theu rregullin, ha tani ta pushkatoj Metën, se kështu po bën Partia Socialiste. Ti gjeni një gjilpër në kasht Metës. Nuk mund më mirë të gjeni një gjë tjetër Metës, po jo këtë, se nuk është kjo për ta luftuar. Besoj që është më shumë një fakt që pasqyrohet se sa. Po them që nuk është mirë që jo vetëm Meta, po edhe Rama dhe Basha, tani edhe Rama ne kemi parë kështu pa maskë, edhe Bashën kemi parë pa maskë. Tani klas tani. Edhe Metën e kemi parë pa maskë. Po dhe gabime ka bërë. Gabim dhe ç't kemë të. Por nuk është ky, domethënë, tani sulmojmë një politikan. Po zoti Meta ka gjë plot. Rama, Basha, Meta për t'i sulmuar sa. E qartë. Landi, rikthehemi pak edhe tek prezenca ose tek gjithë pushteti, forca, roli që ka Monika Krymalli në të gjithë këtë trekëndësh që ne e kemi në ekran dhe që me gjas, pavarësisht se ka nga ata që thonë që pas zonjës Krymalli në vendimarrje qëndron zoti Meta, mund të jetë një trekëndësh interesant për 25 prillin. Ai perustia është Rama Basha Meta. Po. Po është përfaqësuar nga zonja Krymalli Meta, nuk ka ndonjësi të madhe. Meta, po them lider politik. Dakor, po.
Politika jonë është, politika jonë është tripolare në këtë moment. Nuk besoj që është dypolare. Është tripolare. Është rikthyer pas asaj të vitit 2001 që e ka deklaruar edhe Berisha në atë kohë që politika shqiptare ishte tripolare. Është deklaratë publike. Meta, Nano, Berisha. Meta, Nano, Berisha. Meta ishte kryetar, jo kryetar, kryeministër. Kryeministër në atë kohë, para se Nano ishte kryetar i Partisë Socialiste dhe Berisha kryetari i opozitës. Ne sot në këtë situatë kemi një politikë po tripolare. Kishë Rama kryeministër, Basha kryetari opozitës dhe Meta president, po jo president, president mund të ishte edhe ti Besi, po s'kishe shansi që ti ishe këmba e tretë e Perustis. Po formati Meta, Monika nuk është pjesë e kësaj Perustie. Monika është kryetare e LSI-s, pasardhëse bile zotit Vasile, po mund të themi edhe pasardhëse e Metës po. Dhe pa diskutim që nuk e ka peshën e Ilir Metës tani. Çfarë do të themi tani? Monika ka zënësuar Ilir Metës, se themi do tani. Si mund të vihet re ose si mund të vihet në veprim pesha e Ilir Metës? Se me rolin e presidentit, pavarësisht se përpiqet deri kaq mund të shkojë. Nuk mund të garoj sepse është president, nuk mund të dal para elektoratit se është president. Mund të ketë një dorëheqje të mundshme të zotit Meta drejt 25 prill. Nuk besoj që do ketë, edhe vetë ai e ka thënë, unë e kam pasur edhe në intervistë po. Disa herë, nuk besoj sepse ai urri strikt atyre që thotë. Por, unë po them këtë që atë që parashikoi unë pas mbarimit të mandatit në 2022, se erdhën ikën vitet. E kupton se thoshin, do thonë jo kjo, jo pa. Është shumë larg, po, shumë larg. 2022-shin, atëherë do jetë, mendoj që aksioni më i fort politik si politikan i zotit. Po dakor, po do jetë vendosur qeveria, kush do qoftë. Çfarë mund bëjë? Ai të arrëzojë qeverinë në vitin e dytë të mandatit? Unë nuk mund të bëj dot orakullin sot. Jo, jo, dakor, po kam fjalën se çfarë mund të interesojë atij që të ketë Po pa diskutim, po është i ri më tani, meta 50 vjeç apo ç'a thon 50 vjeç meta? 50 vjeç. Berisha 76 vjeç. 76 bëri para pak kohësh. Po 76 për 77. Po. Dhe është aq aktiv sa ti thua, ore. Kush është kryetari i PD-s tua, Berisha apo Basha? Nuk po them që nuk është kohë e përshtatshme për Metin, por nuk është kohë e përshtatshme për politikën, sepse do të vendoset kabineti qeveritar i katër. Po mirë, atëherë po marr këtë unë. Nëse ka humbur opozita. E kuptoti çfarë ndodh në opozitë pse? Dhe ti mendon që Meta do të presë 2022-shin nëse opozita humb? Se unë nuk e besoj. Është kohë shumë e largët sepse në Shqipëri po të parashikosh me 6 muaj ke të sigurt që ka humbur, jo me 2 vjet. Edhe se bën atë. Mirko, zoti Qafa Kubesit lutem. Po. Po jemi gjithmonë tek parashikime që s'mund ta bëjmë atë finalin e madh, por që gjithsesi një bashkëqeverisje mes të dyve, mes Ramës dhe Bashës, paktën kështu janë shtuar zërat kohët e fundit. Unë nuk e besoj këtë për shumë arsye. Ajo e 2017 ishte një marrëveshje që nuk mund të themi prapë që patën bashkëqeverisje, para se sa ishte një qeverisje e çuditshme që Shqipëria ka provuar plot nga këto. Nuk e besoj kur këtë. 25 prill do ndaj që Rama do marrë mandat të tretë apo Basha do bëhet kryeminist. Dhe njëri nga këta dy do ikë nga politika. Nga politika, domethënë Rama ikën vetëm nga politika, sepse ti iki, po do ikë nga qeverisja. Dhe pastaj mund të vej se sikën do të as me Koçon në atë fshatrat e Bregut. Ajo nuk dihet, aty ku do ai. Ajo nuk dihet, po se kemi parë shumë deklarata dhe kundër deklarata nga njëri tjetri, kështu që nuk i dihet. Shiko, Rama ka një fakt domethënës që nuk e ka kaluar as si politikan. Në 22 vjet në politik ka qenë vetëm një vit në opozitë që e dini të gjithë që ai do vinte në pushtet. Ishte kur la Bashkimin e Tiranës. Ka qenë 2 vjet ministër i kulturës, ka qenë 11 vjet kryetari i Bashkisë së Tiranës. Kryetari i Bashkisë, ka qenë 1 vit kryetari i opozitës që përgatit të vinte dhe ka 8 vjet me Marama edhe 4 vjet, do të thonë të bëhet 4 vjet të tjera kryeministër, 12 vjet është në vendin e dytë në historinë e shtetit shqiptar mbas Mehmet Çelit, që ka 27 vjet e 3 muaj kryeminist. Domthonë, Edi Rama do kalojë Enver Hoxhës, 10 vjet kryeminist kanë ndenë Enver Hoxhës. Po, po, sigurisht. Nuk e ndosh shumë. Një komentar ishte sekretari i parë. Kadia, pastaj Besi. Po, po, po. Jo, një koment për Rastin Kadia. Bashkëpunimi është i hapur për Besat Kadin. Po. Po tani është një gjë e mirë që mendoj unë që politikan të rinj ose studentë që diplomohen jashtë japin kontributin e tyre këtu. Por do të nuk e quaj si një arritje të madhe të Besit, por një Kadis. Të Kadis po. Adalshit. Dhe se sa një zjuarësi taktike e Ramës dhe unë parashikoj që Rama nëse fiton ose nëse proklamon stafin qeverisës përpara zgjedhjes 25 prillit dhe nëse ai fiton ai do bëj disa surpriza të natyrës së Kadis, të tipit që aty do ketë ministra dhe të spikatur të djathtë,
Kjo është ajo që unë kuptoj me lëvizjen e Ramës. Kemi ndonjë emër? Po, nuk më themi se edhe vetë Rama atje pse ke sigurisht si se di njëri dhe mund ta di unë. Rama çon mëngjes e thot Besi Jasaj ministri i kulturës. Tani e kuptoni tani? Unë nuk do e pranoj apo sidoqoftë. Larqoftë. Larqoftë. Kështu që këto janë parathënie të asaj se si ai para përgatit dhe përgatit opinionin që në qeverinë nëse fitoni mandat tretë, pa diskutim që ai do bëj lëvizje që do të jenë me të vërtet të veçanta dhe të tipit një personazh të rëndësishëm të politikës së djathtë që ndoshta nuk është në ato strukturat e leadershipit. Për shembull zoti Bote e ka bërë gjysmën e rrugës. Po zoti Bote, po, ore ne mund të falëzojmë tani mund të themi Bote, Mustafai, Josefina etj etj. Çfarë nuk mund të themi tani, po Rama ka për të bërë një lëvizje tjetër dhe kjo është ajo e Kadis. Me që jemi tek Josefina, cili është mendimi për partitë e reja Roland dhe kush nga ata mund të marr mandat me zotit Murrizi, Hajdarit, Patozit, Topallit edhe zotit Bamir Topi, po që duket më jashtë kam përshtypjen megjithëse parti politike dhe Bamir Topi mund të garojë se nuk i dihet. Jo, Bamir Topi është shojë kompleta në partinë, nuk i dazë not ekziston. Ti di gjë ku është partia si që frymë? Po se besoj që është regjistruar, nuk e besoj. Përderisa figuron vetëm zoti Petro Koçi e hoqi PSV 91-shin dhe u bashkua zyrtarisht me Partinë Socialiste. Unë di që nuk është aktive partia. E, prandaj po, në këtë kuptim e kam. Pra, tek partitë e reja mandate ka dy elemente. Për shembull, kemi Muslim Urrizin që unë e vlerësoj si figurë personalisht atë, që ka një parti që është duke qenë parlamentare e avantazhon shumë, është vetë ai si format, një format që jo vetëm që nuk mund ta shpërfillin kundërshtarët, por duhet vlerësuar. Por nuk është se ka atë fuqinë më të madhe ka në zonën e tij elektorale, në lushje, ka integritet, ka autoritet, por nuk e di tani atë shtrirjen se si ai mund ta ketë. Ndërsa zonja Topalli, unë flas me respekt më të madh për të, është femra që me që kemi dhe vajzën këtu, është femra në historinë e shqiptarë që ka arritur detyrë më të lartë, kryetare kuvendit. Ne se edhe në qeveri ne kemi 8 ministre dhe 6 ministra. Po di gjeti ti një pjesë e tyre sub di emrat. Jo, domethënë është ajo e peshorës, domethënë është çakorduar. Ndërsa zonja Topalli është ndërkohë është kryetaria e dytë e një partie femër, mbas Monika Kryemallit, dhe jo vetëm ka, jo vetëm për këto statistikat, jo për këto detajet, po pa diskutim është një nga politikanet më të rëndësishëm në këto 3 dekada në Shqipëri. Shtoi këtu edhe backgroundin familjar të saj dhe një po themi vijushmëri atje ku e ka lënë të partë e saj si pjesë e politikës së djathtë. Të gjitha këto si mund të përkthehen në vota Roland? Unë nuk besoj që Josefina Topalli do të çuditë me vota. Po unë besoj që nëse u mbet Partia Demokratike zgjedhjet, zonja Topalli ka vënë po themi një gur atje për çin kandidate për kryetare e Partisë Demokratike. Kjo është ajo që unë kuptoj. Po kjo mund të jetë ambicia më e madhe kur zoti Basha është në një farë mënyrë pra kur Partia Demokratike thotë që do të vinë në pushtet. Zgjedhjet zoti Basha m'fal. Jo, dakord po. Zoti Basha ka vetëm një alternativë. Fitoi zgjedhjet. Nuk ka alternativë. Po pra, përballë kësaj alternative të zotit Basha, zonja Topalli sa mund të arrijë? Në këtë kuptim e kam unë, se dakord, pastaj për kryetaren e partisë. Në konkurim në 25 prill thashë, nuk besoj që zonja Topalli, domethënë nëse arrin të futet në parlament vetë, do jetë një arritje e jashtëzakonshme saj. Dhe kjo është më vështirë. Flasim tani me këmbëtok. E ndihmon fakti që është një exercise i saj për të futur në garën për kryetar të PD-s së saj me këtë. E ndihmon fakti që kryetari mund të kandidojë në katër qarqe me ndryshimet e reja kushtetuese? Po edhe ndihmon se unë nuk e kuptoj zonjën Topalli ku mund të kandidojë për vetë Shkodrës. Shkodra prapa. Mund të kandidojë në Tiranë. Mirë, dakor. Në Tropoj mund të kandidojë. Po zonja Topalli nuk mund të kandidojë në Skapar tani. Po mund të kandidojë në Tropoj. Edhe në Tropoj tani, shlidhja ka zyrën e Topallit me Tropoj. Nëse me ato pra, me zhvillime po themi pas 90-s dhe me sa afër ka qenë ato figurës Berishës. Kjo bastione këto që i shkojnë zyrës Topallit. Shkodra dhe Tirana deri diku, Shkodra këto dyja. E qartë. Roland, faleminderit që ishe me ne, do të kemi besoj sërish raste se politika sapo ka filluar, kështu që gjithmonë i mbetur. Kemi ardhur kështu në fund të kësaj hapësire, pak reklama, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime.